Përshëndetje. Çfarë kemi ndonjë libër interesant? Çfarë libër? Kë? Majat e shalës 1, Ross Wilderley. Interesant. Unë jam tipik njeriu që më pëlqejnë romanet. Libri është një ndërtare dhe çam. Kam botë. Shumë e vërtetë. Të lexoj libra është një nga pasionet e mia, përveç se të qep dhe të thurë me grep. Dhe mbase një libër që ka shënuar vërtet në jetën time, ka qenë një libër i Oscar Wilde-it, Portreti i Dorian Gray-it, që u bën goxha vite që e kam lexuar dhe më ka lënë goxha mbresa. Librat, të paktën ato që kam lexuar në vitet e hershme të adoleshencës, kanë ndikuar më shumë edhe në botë kuptimin tim si njeri, por kanë ndikuar më shumë edhe në vlerat e gjithë jetës dhe në shumë kuptimet të tjera, gjithmonë në lidhje me personalitetin e njerëzve. Si që ishin dhe librat autobiografik, ku shumë personazhe flisnin për jetën e tyre të vështirë dhe për gjithë mundime dhe sakrificat që ato kishin kaluar për të arritur drejt një suksesi që kishin. Që gjithmonë i pëlqej kohën që kaloj duke lexuar libra dhe duke pasuruar, le të themi, imagjinatën, botë kuptimin dhe çdo gjë që mund të fali një libër.